Për neve, edhe për neve si Mural Fest, edhe personalisht, mendoj që është nderë me marrë një iniciativë të tillë dhe me realizu një gjimin. Po, qka po të probleme realisht për me marrë ndoshta një lejo, se diçka ku stak në situata? Po, procedurat janë pëlqimin e banorve, kemi hos problem me një individ të caktuar, për ndryshe tani më jemi okej, okay, kemi lejet edhe nga institucionet edhe nga komuna, i kemi njoftu gjitha organet kompetente edhe policinë, sepse siç përshifet një rahon edhe rrugës edhe vetë se është bloku, e dim që ka me qenë pak kaos në këtë pjesë, po shpresoj që edhe qytetarët na kuptojnë, sepse me të vërtetë jemi duke dashur me bëni punë të mirë. Artista që vjen nga Spanja është profesoresh në Akademinë e Barcelonës, edhe e ka marrë përsipër me realizu punimin pra portretin e Nejmie Pagarrushës në mënyrë profesionale, sikur se den ajo vet. Procesi do të zgjatë 5 ditë pune, djeve se ka fillu, besojmë që nëse mbanë ku a mirë të premëtën gjithë shka të përfondohë. Po, kjo profesoresh nga Spanja, e ka, sigurisht e ka idinë për Nejmien, si e vlerëson ajo figurën e Nejmie Pagarrushës? Fakt, ideja është e jo, na normalisht se të huajt nuk mund të adinë edhe historinë ose figurat njohura tonët, por në momentin kur kemi diskutu me artistën, ajo ka vështë si çdo artist tjetër hynë e ulumton, edhe me shumë knaqësi edhe me vullnet merë iniciativën për me realizu këtë mural. Tash normalisht që dhe fotografia është dashtë këtë rezolucion të pastërt, edhe duhet më përshtot edhe me objektin, sepse në mes ka dhe dritare, kështu që është mundu me gjithë edhe një fotografi që është Nejmia, Nejmia më e vjetër pak, që është një fotografi goxha e njohur. Do të thonë, përfundon rënda 5 dite, po a përfundon edhe, po them, aktiviteti Mural Festit? Jo, aktiviteti Mural Festit nuk përfundon. Ne dim që Selia është në Ferizaj, para 3-4 dite shveç se kemi përfundu një portret tjetër, një figur të Hazirit. Më herët e kemi pas një gjmi, përmenda i Rita Orën, e kemi fillu këtë vetë me Rita Orën, një figur të njohur, një vajzë shqiptare të sukseshme, dhe po e mbyllëm këtë vetë me temën home, me Nejmin, me një ikon të njohur tonë. Po. A ka një shifër të caktuar se sa mund kushtoj e tëra, po them, e tërë Nejmia këtu kur të vendosit? E tërë Nejmia mvaret nga punimi, mvaret nga hapsira, mvaret edhe nga artisti, po tash vlera ndryshojnë, nuk du me full për vlera, por një du të me di që me të vërtet kostet për realizimin e një mural janë shumë të kushtushme, sidomos ato materiale. Shpesh herë, materiali na kushtojnë shumë se puna dorës e një artisti, po kjo është punë arti, është punë pasioni, edhe shumisë artistave që realizojnë duke përfshirë edhe veten, ne po thuaj se bëjmë punë vullnetare. Do më thonë kjo për fund është, Nejmia është murali i fundit për këtë vit. Apo? E kemi fillu edhe në Gjakov, jemi paralelisht dy komuna, jemi duke realizu një punim të bukur, prapë me tradicionale, është duke u promovu gjubleta shqiptare në mënyrë artistike. Artistive se ka fillu në Gjakov, edhe përfundohet në Gjakov, përfundohet edhe Nejmia, edhe nuk kemi plan të realizojmë përveç disa grafiteve të vogla nëse mban koha me artistët lokal të rinë. Për ndryshe, mendojmë që ky vit ka qenë mjaft i suksesshëm, tema ka qenë shumë specifike, kemi paraqit edhe punime dhe historike tona dhe jam shumë ndihem mirë dhe jam shumë krenare që ja kemi dalë me realizu idin edhe qëllimin tonë. E ndëruar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe juve. Atëherë nga kjo pjesë dhe nga këto skicat të cilat shumë shpejt do të shndërrohen në fytyrën ikonike të Nejmie Pagarrushës, e kthejmë linjën tek ju në studio.